Punonësit e huaj të kualifikuar që dëshirojnë të punojnë në Shtetet e Bashkuara mund ta kenë më të vështirë për shkak të kufizimeve të reja qeveritare, të cilat kanë të bëjnë me marrjen në punë të punonësve të huaj. Kufizimet janë pjesë e paketës ekonomike të qeverisë për të shpëtuar bankat investuese që kanë ndeshur në probleme. Shumë studentë të huaj të regjistruar në shkolla biznesi në mbar Shtetet e Bashkuara kanë bërë investime të mëdha për arsimin e tyre, me shpresë se shumat e shpenzuara në këtë drejtim do t'ju sjellin atyre një ditë oferta për punë të mirë nga ndonjë firmë amerikane. Nazla Ozim Sarola nga Turqia ishte një prej këtyre studentëve. Kohët e fundit ajo u diplomua nga një shkollë prestigjioze biznesi dhe pranoi një ofertë pune në bankën gjigande të investimeve Merrill Lynch. Një prej arsyeve që pranova ofertën e bankës Merrill Lynch është me siguri programi i kualifikimit që ata kanë. Edhe bankat e vogla përpiqen të marrin në punë njerëz që kanë pasur përvojë në kompani si kjo, sepse dihet se sa prestigjioze është kjo bankë. Por oferta që ju bë asaj nuk zgjati shumë. Ashtu si disa banka të mëdha investimesh, Merrill Lynch u përball me rënien e ndjeshme të vlerës së aksioneve, ndërsa përhapej kriza financiare në Shtetet e Bashkuara. Bank of America bleu bankën Merrill Lynch. Pastaj Bank of America mori u hua në bazë të programit qeveritar për të shpëtuar bankat e prekura nga kriza financiare. Dhe me këtë hap, Bank of America u bë objekt i rregullave që kufizojnë viza të HNB, dokumenti i duhur për të marrë në punë të huajt. Vivek Wadua punon në një program të Fakultetit Juridik të Universitetit Harvard. Ai thotë se këto kufizime jo vetëm që janë ksenofobi, por ato po shkaktojnë migrimin e trurit, pikërisht në kohën kur ekonomia amerikane ka nevojë më shumë për talente e inovacione. Problemi me këtë ligj është se ne po i themi botës se kur jemi në vështirësi ne i mbyllim dyert. Më të mençurit dhe më të suksesshmit gjejnë mundësi diku gjetë. Ata preferojnë të shkojnë në Australi, ku mund të punojnë për pak vjet derisa të shlyejnë borxhet e shkollës, ose hapin një firmë të teknologjisë në Kanada. Kjo është humbje e madhe për Amerikën, thot ai. Zoti Wadua ka bërë kërkime dhe ka arritur në përfundimin se rreth 25% e kompanive amerikane të teknologjisë u krijuan nga imigrantët. Ai thotë se këto kërkime mbështesin teorinë se punonjësit e huaj shpesh krijojnë vende pune për amerikanët dhe nuk u marrin ato. Kurse Nazla Ozim Sarola nxorri një mësim të vlefshëm si pasojë e humbjes së punës që ishte ëndër për të. Asnjëherë nuk e ke të sigurt se çdo gjë do të jetë në rregull, me pak fjalë duhet të marrësh masat e nevojshme për të mos mbetur pa punë. Për të, kjo do të thotë që të regjistrohet edhe për një semestër tjetër në shkollë dhe të vazhdoj të kërkoj punë.